أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli sadaqallahu al-azim. Falëndërimet dhe lavdrimet tona I takojnë vetëm Allahu xheleshanuhu, I cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtet dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërofyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona për zemërta qofshin mbi vullën e pejgamberisë të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Xhamati nderuar, ne sot inshallah taala do të ndalemi në një hadith të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, I cili në këtë hadith na përshkruan një gjendje që do të pasojë pas kohës së tij. Do të një gjendje që do vijë, por atë gjendje pejgamberi alayhis salam ju tregoi shokëve vetë se ai nuk do ta mbrije, po do të vijë pas atij. E kur pas ati nuk e definoj se në cilën periudhë, po duke analizu këtë hadith pejgamberit alayhis salam, shohëm se edhe sot shumë elemente të cilët I ka përmend pejgamberi alayhis salam në këtë hadith, në këtë sotit I shohëm prezent. Në këtë sotit I shohëm edhe në mesin ton, I shohëm me sytë ton. Dhe do shohëm se si pejgamberi alayhis salam me një precizitet Allahu xheleshanuhu ja paraqiti atij kohët e ardhshme. Ja tregoi pejgamberit ton alayhis salam se çka do të pasojë më mbas, çka do të vijë në kohrat e pasme, dhe në çfarë gjendje dhe në çfarë derexhe do të bërë ummeti I tij. Po gjithashtu, edhe pse do kese njerëzi që do të prishën në nivele të larta, nga ana tjetër, ata besimtar të mirë, ata musliman të mirë që do punojnë në ato kohëna, do kijën shpërblime të mëdhoja. Xhamat sot harame ka shumë, sot prishme ka nga këta anët, ama I miri nuk duhet mendoje se këtu kam prish e në unë duhet prishëm. Jo, I miri duhet punoje edhe në kotë keqe. Kur krejt janë të shku ka e prishmja, I miri duhet shkoje ka e ndreqmja. Se që kështu, si cili I mirë të u bashku me tufën e të këqive, janë të u paksu të mirët e të u shtu të këqit. Ama jo gjema në këtë formë nuk duhet me vepru, po ne duhet mirët të qëndrojnë në të mirë, dhe të shpresojmë se edhe dikush prej të këqive të kthehet të bohet I mirë. Pra ne do të mbajmë mendën si ti krehim të këqit ti bëjmë të mirë, e jo të mirët shkojnë të bashkangjitën të këqive. Edhe pse u ka prish në këta anët, edhe pse bëhet keq këta anët, nuk do thot edhe ti të bosh pjesë të keqës, po ti puno për ka e mira. Se sevapi I ati që punon mirë në kohën e të këqive është shumë ma tepër e shpërblyeshme se sa personi që punon mirë në kohën e këtë mirëve. E xhamati ndershëm, shoqëri ideale s'ka kërkundi. Shoqëri pa gabime s'ka kërkundi. Nëse ne mendojmë se duhet bëhet shoqëri pa asnjë gabim, pa asnjë të keqe, këtë e kemi të pamundshme. Nuk ka ndodhur ndonjëherë të kese shoqëni pa gabime. Toka pa gabime ka qenë vetëm në kohën e Ademit alayhis salam me Havën, kur kanë qenë vetëm ata dy. Pejgamber me gruën e vet, vetëm këta dy kur kanë qenë mbi sipërfaqen e tokës, nuk ka pas keq mbi tokë.
Në momentin e parë që lindën djemtë e tij, u rritën, vrasja e parë mbi rruzullit toksor u bë nga djemtë e Ademit a.s. ku Kabili e vrajti Habilin. E xhamat, prej atëherë pas ka nisë e keqja. E çka mendojnë mbas Habilit e Kabilit kanë ardhur njerëzi që e ka bë prap perfekt? Jo. Çdo herë pastaj ka vazhduar lufta në mes të mirës e të keqes. Deri sot dhe deri në ditë gjykimit do vazhdojë kjo luftë në mes të mirës e të keqes. Shoqni ideale pa gabime s'ka. Nëse ne mendojmë se dhe bëjmë një vend pa gabime, nuk është e mundshme. Asru Saade, koha e ardhë ka qenë kod pejgamberit a.s. Po edhe në kod pejgamberit a.s. te kanë gjallë vetë pejgamberi a.s. Ka pas të këqij xhamat. Ka pas Ebu Leheba e ka pas Ebu Gjehla. Po edhe kur ka shku në Medinë, a u bon prap krejt perfekt? Jo. Aty ka pas munafik të cilët mundojshin t'i bëjnë çivia pejgamberit a.s. U mundofshin t'i bëjnë kurthën bas shpine. Ka pas në atë mes njerëzi që kanë konsumu alkohol dhe janë dënu për alkohol. Ka pas njerëzi që ka bo shpifje për bashortën e vetë. Ka pas njerëzi të cilët kanë bo zina. Ka pas njerëzi të cilët kanë hik prej lufte. Do thot xhamat, edhe në kod pejgamberit a.s. ka pas njerëzi të cilët nuk kanë qenë të mirë. E tash, kësaj gjenerate i themi gjenerata e artë, ama edhe mbrenda saj individ të caktum pas kanë bo keq. Po pse i thojnë gjenerate e artë? Se shumica ka qenë ka e mira. Individa kanë qenë ato në ngishta të cilët kanë bo keq. Ama pse sot i themi ko e zullumit? Nga shkaku se zullumqarët e të këshit janë bo shumic e të mirët i kje ngishta. Të mirët mund t'i njesh në ngishta sa kontribojnë e sa ndihmojnë për qerët. E xhamat, këto gishta duhet t'i shtojmë. Thët sa ma te për njerëzit shtojmë të mirë, që ta paksojmë të keqen. Sa ma shumë që shtohet e mira, paksohet e keqja. Sa ma shumë shtohet e keqja, paksohet e mira. E tash kjo luft nuk duhet ndalet asnjëherë, e në kur nuk duhet me i thonë vetit e se jënë bo shumë të këshit, ajde ne dhe marim qatullët, asnjëherë. Dhe jetojmë të mirë, dhe inshallah ta'ala të vdesim në rrugën e mirë. Kjo le tjese në vetdijen e muslimanit, që të vdesim në rrugën e Allahu Gjeleshanu, të vdesim duke qenë musliman të mirë. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. E mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Kështu Allahu Gjeleshanu në thonë Kur'an. Mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Ama çfarë musliman? I qëndrueshëm në rrugën e Allahut. Të qëndrojmë këmbgulës në rrugën e Allahut, edhe të thirim për ka e mira. Kjo është mesazhi i parë që pejgamberi alayhis salam ju tha sahabëve në këtë hadith që sot e kemi për trajtim. Tha pejgamberi alayhis salam, urdhrojini tha për mirë, e në ndalojini tha nga e keqja. Kjo është urdhën i pejgamberit alayhis salam. Po urdhën po ashtu i Allahu Gjeleshanu edhe në Kur'an. Pra ne të urdhnojmë për ka e mira. Po a kemi mundësin të urdhnojmë dikandin me zorë? Jo, se ne nuk kemi shtet. Ne nuk kemi qeveri në dorë. Ne nuk kemi pushtet në dorë. Po duhet të thirim në rrugën e mirë me aq mundësi sa kemi, me atë kapacitet që e kemi. Kur është në pyetje detyrimi, nëse ka shtet islam, e shteti islam të qonë me zorë të bosh i mirë. Nuk lejon të bëjsh keq, se ka shtet, dhe shteti ka ushtri, ka polici, ka sistem, ka do thot njerëz të cilët i angazhon për të thirrë në rrugën e mirë. Shteti edhe detyron, ama sot ne s'kemi shtet islam. E çfarë ka mbet nga kjo urdhnimi në të mirë? Të thirrim në të mirë xhamat. Se për ta urdhnuar dikandin nuk kemi mundësi. Me zorë se ne çon, ndoshta edhe e vladin ton të shtëpia. Me zorë se ne çon edhe njerëzit e shtëpisë. Ama kemi mundësi xhamat me thirr. Fjalën se na ndale kërkush. Të thirrurit në rrugën e Allahut këtë s'na ndal kërkush. Secili duhet mundohet ta boje punën e vet. Mos presim xhamat me fol për fe dhe të thirrë për ka e mira vetëm hoxha.
Hoxha ka qasje të shkit gjemat që ka jonë që këtu. Ama, a jonë këtë muslimanët që këtu? Këtë muslimanët e Macedonis? Jo. A jonë këtë muslimanët e komunës Llokës që këtu? Jo. Këtu janë 50-60 veta, doshta të bohën deri në fund ligjeratës 100-200. Ama qerët duhet në qerët shka jini këtu të thirrni. Si cili duhet të angazhohet gjemat për ta përcjell mesazhin e Zotit e tjetri. Me atë sa ki e dije, po sa ki e dije, mundo të puna jote ti është në drejt. Mundo punën tënde ti boje mirë. Po që unë s'di ajete, s'di hadithe, si të foli për fe. Nuk është pa qetër dish ajete hadithe. Te puna jote mundo të bësh punë të mirë. Me punën tënde mundo të bësh të mira. Me punën tënde mundo mos rresh në punën tënde. Mundo ti është precis. Mundo që të lash një përshtypje të mirë që njerëzit thonë shife për çfarë muslimani. Ha, me shembuj të kallëzojsh se je muslimani mirë. Me praktikën tënde të kallëzojsh se je muslimani mirë. Jo vetëm me llafe. Nuk ka nevojë vetëm fjalë ti kallëzojsh dikujt ajete hadithe. Ti kot se ti kallëzojsh dikujt ajete hadith, a nëse jashtë xhamie punon të kundërtën. Po ti mundo ajetin dhe hadithin, ti ki është në përditshmërinë tënde. Të i është ti musliman hakikat. E kur ti është musliman i mirë, i drejt, i sinqert, njerëzit tjerë dët ju bjerën sy sjellja jote. Njerëzive tjerë sjellja jote ka t'ju bjerën sy. Thotë, pse be ki qka që musliman i mirë? Pse be ki qka që njeri drejt? E që kështu ti dhe thirish në islam. Nuk ka pa qetër thirish vetëm me fjalë, po edhe me sjelljen tonë xhamat. Si u pru islami në këto troje? Me shpat, jo. U pru islami në këto troje, pi botës arabe, pi botës Anadolit, në Balkan, u pru xhamat me sjellje. E kur e shifshin evropianët, se si muslimanët ata i kanë mendu të egër, priftët, popat, ju thoshin muslimanët jo njerëzit të egër, jo njerëzit që mbytin e shkatrojnë, e djegin, e vrasin. Edhe ata mendojshin që ashtu njerëzit. Qka u thushin priftët, që ashtu mendojshin njerëzit. Ama kur erdhen muslimanët të troje, kur i pan muslimanët se sa drejt janë, se si muslimanët nuk të mashtrojnë, se si muslimanët e mbajnë drejtsin, janë sinqert, në çdo aspekt mirë, edhe njerëzit fillon që u jese lakmi islami. Edhe filloj islami të shtohet, edhe të bohet një numër i madh i muslimanëve këto troje xhamat. Me sjellje. Shkojshin, bleshin diçka te muslimanët kur e shifte se sa i drejto, edhe hakin nuk ja vithe edhe një gram. Atëherë që kjo u la për shtypja atyne që të bohen musliman. Se këta kanë të mirë, këta kanë njerëzit drejt. E xhamat, ne sot praktikën e kemi lanë. Ne sot vetëm teorinë e kemi marrë të islamit, ama praktikën e kemi lanë anësh. E duhet t'i kombinojmë teorinë me praktikën, t'jetojmë me islam, edhe të ju lanë për shtypje të tjerve që ta pëlqejnë islamin. Në këtë mënyrë xhamat të thirrim në islam, po edhe të ndalojmë nga e keqja. Pra kjo është urdhni i parë i pejgamberit alayhis salam, në çka na urdhon, të urdhënojmë në punë të mira e të ndalojmë nga e keqja. Pra kjo është urdhën i pejgamberit alayhis salam për krejt neve. Nuk ka thonë hoxhallarët thirin në islam dhe të ndalojnë nga e keqja. Jo. Tha ju, krejt, duhet të urdhënojni ka e mira e të ndalojni nga e keqja. Sot e kemi lanë të folmën. Bërem që këtë folmën mës me ndalë. Se ndoshta mo me zor t'i kanë se në ndalë. Ama bërem të folmën mës me ndalë. Ne kemi mbyllë dhe gojën xhamat. Sot e shohëm se bot një e keqe, nuk e ndalim dikandin ka e keqja. Nuk i thojmë, mos e zbën që kjo. Dhe thot jemi bo xhamat të pajtushëm me atë shka e shohëm. A nuk ka ma keq se njerit pajtohet me të keqen. Se pejgamberi alayhis salam çka tha? Nëse dikush prej juve e sheh thot një të keqen, ne ta ndale thot me fuqi, ne ta ndale me dorën e vet. Po nëse s'ka fuqi, s'ka takat, atëherë thot ne ta ndale me gojen e vet, ne të fole kundra asaj, ne të boje thirrje kundra asaj. Po nëse thot s'mundet as me gojë të fole, atëherë thot leta ureje me zemër.
Pra me zemër ta urrejsh se është punë e keqe. Wa dhalika ad'aful iman. E kjo thot është imani më i dobët. Thot imani më i dobët ku s'ka më ku shkoje më poshtë se kjo. Thot iman që më veç në formë ka mbet iman. Pra kur qenë ka imani më i dobët, kur njeri vetëm me zemër e urren të keqen. Po xhamat, kur njeri me zemër e don të keqen, kur njeri me zemër e përkrahën të keqen, kur njeri me zemër i thot tamam të keqës, zezës i thot e bardh, atëherë çfarë imani ka më në këtë zemër? Atëherë për çfarë imani më folim këtë zemër? Atëherë është pikpyetja ka më iman xhamat aty. Atëherë është pikpyetje më, nëse ne shohim një të keqe, e ne themi habe ndash se krejt e bëjnë që kështu. Nuk o veç djali jem, krejt që ashtu. Nuk o veç vajza jeme, nuk o veç gruaja jeme, nuk o veç vllai jem, nuk jom vetune, krejt. E nëse ne pajtofmi xhamat, themi ha ndash se krejt e bëjnë, atëherë më në pikpyetje na ka ardha kemi iman ajo. Kjo thot pejgamberi alayhis salam, pra urdhnojeni për punë të mira e ndalni thot nga e keqja. Sepse thot do të vijë një kohë, do vijë thot një kohë, që thot do jepni thot mbas dynjas. Shife xhamat pejgamberi alayhis salam si me jetu në shekullin 21. Edhe pse ka jetu para 1400 vjetëve. Në atë kohë kur sahabët nuk kishin çka me hangër. Tregon Ebu Hurajra radiallahu anhu thot dola në sokak edhe s'kisha çka të ha. Barkin e kisha golle unët e s'kisha çka të ha kur gjo. Thot dola, në fakt njëherë thot tregon e zateka thot Ebu Bekri. Dhe shpresova thot që Ebu Bekri ta pys thot dënisent edhe ajtë thote o Ebu Hurajre kur të më shohë se jom unët të mape dënisent. Edhe shkova e pyeta o Ebu Bekër, haj ma tregoj çket mesele, thot aj ma tregoj, ama nuk e pa gjendjen teme se unë jam unët, a mu thot në vite mbare ti thom, o Ebu Bekër jam unët. Dhe shkoj. Mëse thot hajta shoh Omerin mëse zateki dikund, e takoj Omerin. Edhe ata dhe pys, ndoshta mëse më shese jam unët, edhe po i dhimëm, e në thote hajtë të tap dënisent. Edhe takova Omerin, i thash Omer, haj më tregoj çket gjendje. Ma tregoj që këtë mesele. Tha ma tregoj. Dhe ma se i thash Omer, jom unët më s'kijet të dënisent. Tha valla, tha pa në unë jom unët. Edhe unë tha s'këm hangër kur gja. Hajtha ta zatekin pejgamberin alayhis salam. Dhe shkun të pejgamberi alayhis salam. Tha nja Rasulallah, thot kemi mbet unët. Tha edhe unë tha jom unët. Po hajtha dhe shkujmë të filon sahabia, ndoshta thot na gjenjën thot diçka për të hangër. Dhe shkon të një sahabe dhe ai i morë mrenda dhe ju shtrujt diçka për të hangër. Xhamatin ndershëm. Po ashtu një rast tjetër tregohet, pejgamberi alayhis salam te punu, kish vëndu gur, do thot te barku i vet e kish shtrëngu me diçka që ta mbaje, do thot barkin shtrëngum shkaku i unësisë. Thot para mendojnë çfarë unësie kanë përjetu sahabët dhe pejgamberi alayhis salam. Ama, çka tha pejgamberi alayhis salam, do vije një kohë, do ipni thot mbas dynjas. E xhamat, kjo s'ka qenë kot pejgamberit alayhis salam, sa do s'kan kanë dhënët mbas dynjas, edhe pse kanë punu, fukarallëki ka ekzistu. Ama, sot muslimanët, elhamdulillah, ndër shtetet më të pasura në botë i kje shtetet islame. Mos foli më për Emiratët, me Dubai, që janë të e botë, dhe një ndër shtetet më të pasura në botë, Katari, po ashtu ndër shtetet më të pasura në botë, Arabia ndër shtetet më të pasura në botë, do thot ne kemi xhamat sot si Bahreini e shtete, Indonezia, që janë Turkia po ashtu, shtete shumë të pasura, shtete me ekonomi të fuqishme, shtete të cilat kanë arrit të konkurrojnë me shtetet tjera në nivel botror. Pra ka sot shtetet islame pare, janë të pasuna, bëjnë gara shtetet islame cilat e bojnë ndërtesën më të madhe. Njëna 800 metre, tjetra 1 kilometre. Si cila bon gara me tjetrën kush dhe bojnë më të madhe një ndërtesë. A nuk është kjo e dhënë me mbas dynjas? Sot muslimanët kanë, ama kjo e pasmja është i detyru muslimanët të vrapojnë shumë mbas dynjallëkit e talon mbas ahiretit. Të vrapu gjithë dit mbas dynjas e të haru se një dit dhe dalin para Allahu Gjeleshanuhu.
E kur të dalim para Allahu Gjeleshanu, duhet me qenë pregadit se çka të përgjigjemi. Allahu ka të në athire në emën si cilin ka njo. Dhe ka të në pyse si cilin ka njo. Si të përgjigjemi para Allahu. E lash namazin se s'kisha vakët falëm. E lash Ramazanin se isha të ngaren t'i bëj shpi i djalit. Çka ti thush ti Zotit? Me çka ti dën ta mashtrojsh Zotit? Ne duhet punojmë dynja. Me kamët në dynja, ama me syt në ahiret. Për të dhja duhet me u pregadit. Jo vetëm të nja ona të shlojmë rajnë. Ne kemi lëshu rajnë vetëm dynja. Si kur ne udhu billah. Jahudit, a i dini çka besojnë jahudit? Jahudit besojnë se janë të krijuar vetëm për këtë dynja. E kur të vdesin, mas shumë ti që thojnë jahudia dërije në xhehenem është 40 ditë. Ashtu ato thojnë atë librën e vetë. 40 ditë e pastaj dë dale edhe dë shpëtoje. Çka doje në boje në dynja? Prandaj e shifni çka janë të bogjëm. E shifni që të masakra, ato nuk kanë ndërgjegjen e vetë se dë dale para Zotit e dalë pa llogari. Ai thot çka do që të boje jahudia, masakra, ne të mbyte, ne vedhe, ne boje zina, ne ti boje këta të këshijet, mas shumë ti 40 ditë në xhenem edhe shpëton pastaj. Ama nuk ka për ato 40 ditë, ato kur të hinë khalidin e fiha, do t'jen për gjithmonë xhehenem. Ama ata e rejnë vetin e vetë. Prandaj ato janë dhënët mbas dynjas, mbas parës, mbas bankave, këtë bankët e mdhoja ata i kontrollojnë, këtë bizniset e mdhoja ata i kontrollojnë. Gjithë shka që është e sot të parja, ata janë aty. Ama sot kanë konkurencë. Sot janë të pas edhe konkurencë ata. E dini kush ju bën më shumë ti konkurencë? Muslimanët. Edhe muslimanët janë shlu të ngaren bas dynjas, e duke haru se një ditë do dalim para Zotit, edhe sikur edhe ne kemi nisë të mendojmë, çka dush bon, dëhim pak në xhenem, ai mendon se dëhije në tresk, dë kceje pak aty dhe dë dale. Xhamat nuk jetë him vardare në tresk, dëhish pakës, ftoft kona, valla 5 minuta, së nri, hajde dë dal. Nuk o rek ati. E shoh shumë muslimon kur folin për xhehenemin, ju duket sikur në bazen dë kceje. Me në pikë të verës. Jo, xhamat. Xhehenemi nuk është diçka që ne duhet ta marrim shkele shko. Xhehenemi kur të folet për xhehenemin nuk duhet ta marrim shumë thjesht. Do hive në xhenem, e di se kur i ngjojtë, thot do him xhenem, hajde. Ai mendon se të çojnë pushim Dubai dikunde. Xhamat nuk ka pushim atje. Xhehenemi nuk është për ta marrë lojë. Sahabët kur e përmendshin xhehenemin, syt ju mbushim me lojë. A ne sot kur e përmendim xhehenemin, sigurisht i të përmend plazha. Xhamat duhet jemi të kujdesshëm, duhet përgatitemi për atë ditë para daljes Allahu Xheleshanohu, se nuk është ditë e lehtë, nuk është ditë që mundet njeri ta kalojë shumë thjesht. Prandaj pejgamberi alayhis salam thotë do vijë kohë kur muslimanët do jepën pas dynjas dhe thotë do bëhen koprac. Muslimanët thotë do bëhen koprac. Shife xhamat sahabët, edhe në luftë kur kanë qenë, të plagosët kur kanë qenë, kanë shkuar në një luftë, i kanë ofru ujë njënit për sahabëve, se ka qenë i plagosët në betejë, kanë shku i kanë ofru ujtin, ka thonë jo, qoja që ti qetri ca i më duket më nëzorë se unë është. Shife, në luft nuk e ka kursy ndihmën. Ne sot me këta bollokët, me këta të mirën, bof mi ko prasi, së ndihmoj une, së napë. Ne të punoj e naj si punoj une. Do thët jemi bo, ko prasë dhe nuk dojmë të ndihmojmë një një qetri. A pejgamberi alayhis salam e përshkrujti këtë gjendje. Tha dë vijë një kohë, kur dë jepni thot mbas dynjas dhe dë bofni thot koprac. Dhe pejgamberi alayhis salam çka urdhnoi? Tha, keni thot kujdes në këtë gjendje, thot keni kujdes për vetët tuaj. Dhe mos u përzifni thot shumë me masën e thjeshtë. Mos rri gjithë ditë me masën e thjeshtë. Duhet me u përzi, po jo me u dhanë gjithë ditë, sepse ata kanë mundësi të të largojnë edhe ty nga rruga e drejtë. E tha pejgamberi alayhis salam, tha do vijë një kohë kur njerëzit thot da ndjekin, thot epshin e vet e qefët e veta. Pra vetëm qefi çka i thot, vetëm epshi vet çka i thot, çat rrugë merr. Nuk e shikon a është halal a haram. I thot qefi bën e çket e bën. Po ashtu thot pejgamberi alayhis salam, thot këto ditë thot kur do vinë, thot do jenë ditët e sabrit. Muslimani duhet bëjë sabër. Dhe thot do jesë rand që njeri thot ta mbaje fen si kur me mbaj thot dë një gacë zarmi në dorë.
A më në mbajsh gacën e zarmin dorë. Qashtu dhe jesë randë sot të mbash fen. A më thot një që të punoje pun të mira në këtë ko. Pra në këtë ko kush të boje mirë, thot da e keje se shpërblimi sa 50 prej juve, prej sahabëve. I tha një Rasulallah, a 50 prej atyne? Tha jo, 50 prej juve. Pra në qëto kohë të këqia, këto kohë të vështira, në këto kohë kur njeri si cili e ka begenis mendimin e vetë, si cili shkon bas qefit vetë, si cili shikon të bëhet koprac, të garende bas dunjas të haroj ahiretit. Këtë kohë, kush bëhet i mirë, kush punon pun të mira, e ka shpërblimin, ti e bën një, ama sa 50 sahabe që e kanë punu atë pun, e ki e shpërblimin. E xhamat në ditë sotit pra, o shumë se vab ta bëjsh të mirën. E jo të mendojmë se kejtë u kanë bëhet këshi edhe ne dhe bëfmi të këshi. Jo, xhamat, kur kejtë bëhen këshi, ti ta bëjsh të mirën, shpërblimin e kije sa 50 prej sahabëve të cilët e kanë bëhen në atë kohën e atyne, duke qenë gjallë vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E xhamat, jemi të qëndrueshëm dhe këmbgulës në rrugën e mirë, dhe inshallah Allahu Teala na e bëjë të mundshme në këtë rrugë edhe të vdesim me iman, që të dalim faqebardh para Allahu xhaleshanuhu në ditën e gjykimit. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.